Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka siguruar drejtorin e përgjithshëm për sirimin në Komision Europian, Christian Danielson, për vendosmërinë e luftës ndaj trafikut të drogës, korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ministria e Brendshme ka qenë takimi i radhës në agjendën e Danielson. E garantova drejtorin e zgjerimit për angazhimin e Ministrisë Punëve të Brendshme dhe të Policisë Shtetit në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. E informova për rezultatet e policisë shtetit që nga momenti që kemi marrë detyrën, që t'japin të gjithë motivin për të shpresuar se vendi është duke shkuar në rrugën e dur. Garantova që qeveria shqiptare nuk do të lejoj më të përsëritet situata që gjetëm kur morëm detyrën vitin e kaluar, me mbjellje masive të lëndëve narkotike, por do marrim mas për të parandaluar kultivimin e lëndëve narkotike dhe për të luftuar trafikun e palishëm. Për drejtorin e zgjerimit në KE, takimi ishte mjaft i rëndësishëm, duke patur parasysh se javën që vjen do zhvillohet raporti për Shqipërinë. Last December, the EU member states made it clear. Në dhjetorin e kaluar, shtetet anëtare bën të qartë se ardhmja evropiane e Shqipërisë do të varet nga aftësia për të siguruar një shtet të së drejtës, që është i fortë dhe rezultatet të cilat të jenë të forta, por edhe të qëndrueshme në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Dhe ky do të jetë dhe fokusi i raportit që do të dalë javën që vjen. Bashkimi Evropian vazhdon të mbetet në mbështetjesë juaj për sa i përket aspiratave të Shqipërisë për të vazhduar rrugtimin e saj drejt BE-s. Prandaj, suksesi për këto përpjekje do të varet shumë nga dëshira për të lënë çdo gjë tjetër më njanë, për të lënë çdo situatë tjetër politike, për të siguruar që ardhmja evropiane e Shqipërisë është objektiv kombëtar. Drejtori për zgjerim u shpreh reformat dhe plotësimi i kritereve të mos shikohen vetëm si kushte për të plotësuar për statusin e Shqipërisë, por si nevoja të vetë shoqërisë dhe qytetarëve shqiptar për një shtet të së drejtës.